Ardhmëria e Evropës i takon çdo qytetari të Evropës, edhe qytetarët e Maqedonisë e kanë zgjedhur Bashkimin Evropian. Mendoni për ne. Kjo ishte porosia të cilën kryeministri Zoran Zaev u adërgoi përfaqësuesve të Bashkimit Evropian gjatë festës organizuar me rastin e Ditës së Evropës. Nga Shtipi, kryeministri Zaev tha se qytetarët e Maqedonisë u besojnë vlerave evropiane. Cikli i ri negociuesi Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor i paralajmëruar nga kryetari i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker është edhe një hap i rëndësishëm drejt Evropës, i cili do të bëjë Unionin lojtar edhe më të madh politik dhe ekonomik në skenën botërore. Prek këtu kur themi se Bashkimi Evropian është zgjidhje qytetarëve të Maqedonisë, themi se ajo është edhe zgjidhje Evropës më të fuqishme ekonomike. Zgjidhje për Evropë më të drejtë dhe më të sigurt, e cila na takon neve, të gjithë neve. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Maqedoni Samuel Zhbogar tha se festimi i Ditës së Evropës në 9 maj është i posaçëm për shkak se festohet në rikthesën në Maqedoni, e cila nga vendi i cili heste prapa u bë vendi i cili lëviz në drejtimin e vërtet. Zemja i gradjani koju putuva... Vend dhe qytetar të cilët dërgojnë porosi deri tek Evropa. Po, ne mundemi. Ose si që tha kryeministri, mendoni për ne. Këtë e dëshmon edhe deklarata e para disa kohëve kryetarit e Këshillit Evropian, Donald Tusk, se besimi i Bashkimit Evropian në të gjithë rajonin uri për të ri, fal për pjekjeve tuaja për zbatimin e reformave për ndërtimin e një shoqërie për të gjithë, për ndërtimin e konsenzusit për çështjet nacionale, për forcimin e marrëdhënieve me fqinjet dhe bashkë me BE-n për ballafaqimin me migrimin. Euroambasadori Zhbogar tha se rrëfimi evropian është rrëfim për vlerat evropiane dhe parimet e demokracisë, i sundimit të drejtës, lirive dhe solidaritetit, si dhe avancimit dhe barabartësisë. Manifestimet qendrore për ditën e majit këtë radh u mbajtën në Shtip.